Çfarë mendon për ndeshjen sot? Shqipëria fiton sot 2-0. Sot Andorra flet shqip, gjithë shqiptarët kanë ardhur me suportu Shqipërinë. Ja, Besoj se fitojmë 2-0. besoj. Po Kujto thonë fitojmë 3-1. 3-1. Po punë. 3-1. Çfarë mendoni çuna për ndeshjen sot? Sot kemi ardhur për fitore këtu, vëlla. Do japim zemrën, shpirtin këtu që të prekim botërorin. Se ke këtë, se ke këtë. Do fitoj, Ja. do fitoj 3-0, Ja ku i ka. 4 4-0, 4. Po, do të Sa? Ky do të shkelim. Po, edhe tre nuk është keq. E ku pa di. më. Shqipëri e dike! Oh, oh, oh. Shqipëri e dike! Shqipëri e dike! O sa mirë me qenë shqiptar, o hej! O hej! O sa mirë me qenë shqiptar, o hej! O hej! O sa mirë me qenë shqiptar, o hej! O hej! Ku nuk se nuk ka shqiptar, o hej! O hej! Ku nuk se nuk ka shqiptar, o hej! O hej! Mirë? Çfarë bone? Mirë? Çe? Mirë?